nga studio emisionit Opinion, si çdo të në marë mërkur në orë 22 dhe tejnë në orë 21. Gjykata kushtetuese pritet të marrë në shqyrtim një prej çështjeve më të ndjeshme, më sensitive, do toja, dhe më problematike të viteve të fundit Shqipëri. Atë, nëse përgjimet e ardhura nga Sky, ECC-ja dhe Enkroçati përbëjnë një provë për të dënuar personat që i kanë përdorur ato apo jo. Çështja është në gjykatën kushtetuese, e cila ka vendosur ta marrë në shqyrtim dhe pritet të jap një vendim, ndërkohë që kjo çështje është njëkohësisht në është duke u gjykuar ose ka marrë vendim në pjesën më të madhe të vendeve europiane dhe është një çështje botërore. Sikurse e dini, vetëm në njërin prej këtyre dy platformave 20.000 përdorues janë nga Shqipëria dhe gjuha shqipe ishte e dyta mbas anglishtes më e përdorur. Por çfarë shihet pas pas Enkroçatit dhe Sky ECC-s? Kush janë çështjet kryesore që duket se po zbardhen përmes tyre dhe a mund të përbëjmë provë mbas vendimit që gjykata kushtetuese do t'jap? Ne do merremi këtë çështje gjatë pjesës kryesisht gjatë pjesës parë të emisionit sot, ndërkohë që në fund të emisionit do kemi emisionin 31 minuta të Qendrës për Gazetari Cilësore në bashkëpunim me zyrën e marrëdhënieve publike të Ambasadës së Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Por përpara se të nisim me prezantimin e të ftuarve dhe me emisionin, do doja të kaloja në Tbilisi të Gjorgjis, aty ku Shqipëria sot ka kthyer në një farë mënyrë në një farë mënyrë Gjorgjis, e cila fitoi në Tiranë një muaj më parë. Ndërkohë Shqipëria sot ka zhvilluar sidomos një pjesë të dytë të jashtëzakonshme me një gol të Kristian Aslanit, ka arritur të fitoi në transfer mbasi ishte mundur në shtëpi nga Gjorgjia. Aktualisht përbërja e grupit është shumë interesante, nëse sot do të ketë një rezultat pozitiv në ndeshjen midis Ukrainës që është duke u luajtur tani dhe Republikës Çeke, mund që të katër ekipet të jenë kuota të barabarta. Pra u duk sikur Shqipëria po zbriste e fundit në grup, ndërkohë tani ka sërish shanset të ngjitet sipër. Unë do kem tre lidhje të një pasnjëshme dhe shpejta, do kem Erion Todhen, gazetari Klanit, i cili ndodhet këtë moment në Tbilisi, e paska mirëmbrëma Todhe. Mirëmbrëma. Më pas do të kemë Armando Dukën, shkurt kreu në Federatës Shqiptare të Futbollit, dhe Kristian Aslanin, autorin e golit, por njëkohësisht edhe një prej fantazistëve kryesor të ekipit kombëtar të Shqipërisë. Do jemi ndoshta rreth 10-15 minuta me këtë çështje. Todhe, nuk dua të merrem fare me aspektin sportiv, ju keni bërë, keni qenë të lidhur me Klanin gjatë transmetimit të ndeshjes në mbarim të saj. Dua të pyes si është atmosfera në Tbilisi vuajë re, që ekipi kombëtar i Shqipërisë më tashmë prej një periudhe thuajse më shumë se 15 vjeçare ka një kontingjent të përhershëm tifozësh që ndjek kudo që luan. Edhe në Tbilisi pashire, si është atmosfera? Në fakt kishte rreth 500 ose diçka më shumë se 500 tifoz të ardhur nga grupimi tifozët kuqezi, sigurisht ata që janë të prehershmit, ata që ndjekin kombëtaren kudo, ata që sakrifikojnë shumë edhe nuk lën asnjë ndeshje pa parë, por kishte edhe disa që kishin ardhur nga Tirana me një avion special charter, sigurisht, që erdhën ditën e djeshme, rreth pasdites dhe ishin të pranishëm në tribunën kryesore. Atmosfera ka qenë shumë i mirë. Duhet të them që tifozët, ata ultrasit, ata që vinë gjithmonë, ata për pjesën e tyre kanë bërë maksimumin, madje i kanë parë në një moment që ishin zhveshur të gjithë dhe vazhdonin, festonin, mbështesin kombëtaren, ndoshta zëri i tyre ishte, nuk dëgjoj edhe aq shumë, sepse stadiumi ishte i mbushur plot me Gjorgjan, por gjithsesi ata ishin aty edhe vazhduan dhe nuk ndaluan deri në fund. Sigurisht edhe kombëtarja i falenderoi në fund për mbështetjen e tyre. Ku janë futbollistët e kombëtarës tani dhe si është atmosfera brenda ekipit? Ti ke udhëtuar bashkë me ta? Un jam në hotelin e kombëtares, jam në një balkon këtu. Futbollistët janë të gjithë brenda në ambientet e brendshme, janë duke ngrënë darkën së bashku. Është një atmosferë jashtëzakonshme sepse po ti shije në koridoret e brendshme të stadiumit. Ata shfrynin, ata nxirin një energji, ata i kishin ndier të provokuar edhe nga shikimet, edhe nga fjalët e gjorgjanëve, edhe nga fjalët e personave që ishin brenda stadiumit. Kështu që shfrynin në një mënyrë gëzimi për arritjen që kishin pasur, sepse me sa duket ishin përçmuar gjatë prezencës së tyre në brendësi të stadiumit. Kështu që e imagjinoni vetë, ashtu siç e the edhe ti, Shqipëria mori hakun, i mori revanshin, mori edhe fitoren në shtëpinë e gjorgjanëve, atë që kishte vite që nuk mund ta bënte një skuadër tjetër, por edhe Shqipëria që si kishte bërë më parë. Nga ana tjetër edhe ishin të provokuar dhe ndeshjen e Pragës, ju i mbani mend parullat që ishin vendosura dhe incidentet që patëm, kështu që kam përshtypjen se atmosfera nuk ishte ajo që duaj. A mund të ma nxjerrësh Erion, sepse nuk dua ty në pjesën teknike të ndeshjes, po?
Imaginojnë që mund të kishte edhe një provokim në ndeshjen e sotme nga ultrasit e kombëtarës së Gjergjisë, por për çudi, në momentin që filloi të këndojë hymni i Shqipërisë, të gjithë stadiumi ka duar trokitur, ishte jashtëzakonshme kjo. Erion, a mund të ma nxjerrësh pak presidentin e Federatës Shqiptare? Patjetër, është pranë meje, është pranë meje. Nuk e di, a mund të më dëgjoje, po e ka, duka mirëmbrëma. Patjetër, patjetër. Mirëmbrëma, Blendi, mirëmbrëma të gjithëve. Duka, kam përshtypjen që momentet e ndeshjes duhet kesh qenë shumë më i verdhë fytyrë, tani të paska ardhur çeria tamam. E prisi e rezultatin, apo ishe surprizë dhe për ty? Tani, realisht e prisja, realisht e prisja, sepse madje që pas humbjes në Tiranë kam menduar që ne këto do t'i mundim në Gjergji. Kam menduar kështu duke pas parasysh që skuadrat e një portata jo shumë të madhe siç është Gjergjia, mbase mund mos kenë motivimin maksimal pasi kanë fituar një ndeshje jashtë shtëpie. Por gjithsesi mbetej një ndeshje shumë e vështirë për ne sepse vinim pas dy rezultateve negative, qoftë në Tiranë kundër tyre dhe qoftë në Çekiqi me një lojë dhe jo paraqit jetë mirë. Nuk doja të hyja pjesës së lojës. Do të thonë u gëzova shumë për skuadrën, u gëzova shumë për gjithë, u gëzova shumë për Aslanin që shënoi, për stafin, sepse nuk meritojnë që të ndëshkojnë kaq shumë në tre ndeshje rrjesht. Janë vërtet një ekip i mirë, një ekip që luftojnë shumë për fanelën, një ekip i bashkuar dhe kishin nevojë shumë, domethënë, për moral. Padyshim janë shumë të rëndësishme pikat për ne, por morali i skuadrës është akoma më i rëndësishëm për ne. Kam parasysh që pas ndeshjes me çekët në Prag, edhe entuziazmi i tifozëve ishte në ulje. Kjo ndeshje do të ndikojë, besoj, për dy ndeshjet e tjera në Tiranë, apo jo? Megjithse me sa di unë ju i keni shitur biletat që tani. Po, ka filluar shitja biletave që afërsisht një muaj më parë ose më shumë, dhe madje 70% e stadiumit është shitur për të dyja ndeshjet. Mbështetja nuk ka munguar, të në vërtetën, dhe ky rezultat e meriton që të kënaqë edhe gjithë spektatorët, sepse e kanë mbështetur ekipin kombëtar në shtëpi, e kanë mbështetur jashtë shtëpi, e kanë mbështetur në Gjermani, kështu që ky rezultat jam shumë i sigurt që i ka kënaqur dhe ato. Tani, dy ndeshjet e radhës janë vërtet dy ndeshje shumë të vështira për ne, kundër dy kundërshtarëve me cilësi. Në fakt, me cilësi kam përshtypjen që të katër skuadrat e grupit kanë pothuajse të njëjtin cilësi. Ukraina ka futbollist cilësor, Çekia gjithashtu, kanë ekip mirë, por ne do të luajmë shtëpi. Uroj që të bëjmë më të mirën kundër Çekisë dhe kundër Ukrainës. Nuk mund ta konsiderojmë të lehtë, tashmë kemi 6 shtëpi, kemi 2 ndeshje në shtëpi dhe të bëjmë llogari për 12. Janë shumë ndeshje të vështira, po unë kam besim ke kjo skuadër, kam besim ke çunat. Absolutisht, Duka, janë dy ndeshje shumë vështira, në fakt. Dhe kemi mbështetja e publikut në Tiranë. Shpresoj dhe unë që publiku të jetë sa më entuziast në Tiranë, aq edhe me traditën që shkrijuar në Tiranë, po edhe si zëvendës presidenti UEFA-s doja ty pyesja. Kemi 4 ekipe në grup që duket sikur janë të të njëjtit nivel. Pavarësisht se humbin një ndeshje, fitojnë tjetrën me një performancë krejt ndryshe, kjo gjë po ndodh kudo në futbollin në Europë. Nuk ka më ekipe të forta, ekipe të dobta, çdo ekip futet në fush për të fituar. Çfarë po ndodh? Pse ky transformim i madh i futbollit në përgjithësi? Po sidomos në këtë kompeticion në Nations League, i cili është i ndarë në nivele A, B, C dhe D, do të thonë në çdo nivel ke kundërshtar, le të themi, të të njëjtit nivel, kështu që të gjitha ndeshjet janë shumë të vështira. Janë akoma më të vështira se sa në kualifikuese, sepse në kualifikuese mbase mund të kesh dhe një ekip në letër më dobët se sa vetja. Këtu janë pothuajse të barabartë. Kemi parë rezultate interesante apo surprizë, kemi parë fitoren e Greqisë në Angli, e shumë rezultate tjera. Por grupi jonë kam përshtypjen që është më i balancuar, më i vështirë dhe do të jetë me emocionin deri ditën e fundit. Tash më para se të vija këtu, para se të fillonim lidhjen bashkë, Ukraina barazoi me Çekin, kështu që ekziston mundësia që ne të jemi të katër ekipet me 6 pikë. Megjithatë të shohim si do të shkojë deri në fund. Dhe një pyetje e fundit, se tash nuk dua të hyj në pjesën sportive sepse klani ka konsumuar të pjesë. Në ndeshjen e Pragës ka pasur parrulla të cilat nuk kanë lidhje fare me futbollin, mbi dhita fyese ndaj nesh, po ashtu ka pasur probleme dhe ndeshje tjera.
cili është mesazhi yt për këtë ndeshje, për ndeshjen në Prag? Jo, të tilla jo vetëm këto banderolat apo flamujt e vuar e vëna në Prag, apo qoftë edhe thirrjet raciste nuk kanë lidhje me lojën e futbollit dhe nuk janë pjesë e gjithë mbështetësve të lojës së futbollit. Janë mbase grupe ultras të përcaktuar apo mbase edhe të shtyrë nga dikush që vërtet e cënojnë në rënd lojën e futbollit. Në fakt, në pjesën e parë, personalisht unë si kam parë ato në stadion, vetëm mi kanë dërguar me video dhe me mesazhe nga Shqipëria në fund pjesës parë, por mbase nëse do t'i kishim parë ose duhet kishte një reagim në pjesën e parë për t'i kërkuar që t'i hiqnin, dhe kjo ndodhi vetëm pas pjesës parë, do me thënë në pushim. Por e përsëris, nuk ka lidhje me futbolin, nuk ka vënd në futbol për të cënuar simbolet e kundërshtarve apo të garuzve, as për thirrje raciste, por janë, le themi, sporadike nga grupet caktuara apo të shtyra nga dikush për ta bërë këtë. Duka, cili ishte fjala, pyetja e fundit, fjala ose fraza që ju the futbollistëve kur shkove për t'i uruar sot mas ndeshjes? Pas ndeshjes. Po, në ato momente emocioni është vështirë që të mbash mend se ç'ke thënë, po diçi jemi përqafuar, kemi gëzuar, kemi kërcyer dhe nuk e di. Ja, i kam thënë që jemi, do të thënë, ju e meritoni dhe jam shumë i kënaqur për ju. Atëherë, se po yretit e dhomat e zhveshjes kombëtare, unë postova një video nga ato, ka kapur 2 milion shikime, ke sukses kur shkon brenda ekipit. Faleminderit, Duka. Uroj që të shkoj gjithmonë për të festuar me ekipin. Shpresoj shumë aq më tepër që kemi dy ndeshje shumë të vështira si tha ju, dhe një apel për të gjithë mbështetësit e kombëtarës që të jenë në stadium, sepse ekipi kombëtar është gjithmonë tjetër ekip kur shkallët e stadiumit janë mbushura plot dhe me entuziazëm. Duka, faleminderit. Faleminderit juve. Do kem besoj to dhe do më afroj dhe Kristian Aslanin, duhet jetë aty sot gol shnus, gol i tretë në Mosgabon. Pak sekonda sa po ti vendosë kufjen, Aslanin, dhe do të kem këtu. Atere, sa ti vendosë është ti kufjen, Aslanin, duhet prezentimin e tëftuarve sot për çështjen kryesore, thash, do kem 5 tëftuar, pra dhe që lidhet me Sky ETC-n dhe Enkro Chatin, do kem Klodiana Lalën, Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zyluftar Bregun, gazetar, Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Alban Koçin, pedagog, Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Eugen Beci, ish prokurori krimeve të rënda, avokat, Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Si dhe Gurali Ibrahim Llari, ish gjyqtar i krimeve të rënda, avokat, Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do merrem me këtë çështje, që është një çështje shumë sensitive, do presim vendimin që do marrë gjykata kushtetuese, mund të ketë një impakt jashtëzakonshëm mbi dosjet kryesore të krimit të Shqipëri. Por i kthehemi tani tek njeriu i ditës sot në stadiumin e Tbilisit, Kristian Aslani. Kristian, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kristian, edhe 100 leo. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Kam kërkuar Aslani që të sjellë edhe bluzën e dedikim. E prura. Ta tregoj edhe një herë. Kristian, sa vjeç bëri Leo, se ti vetëm i ke thënë 100, po sa the sa vjeç bëri? 14 bëri sot. 14 bëri Leo sot. Merret me futboll Leo apo thjesht entuziazmohet me ty në stadion? Po, me futboll, po lun, avash. Dhe shohim deri kur do arrin. Po qëse do eci mirë, do luaj për Shqipërinë apo për Italinë? Jo, për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Babin e kishe sot në stadium? Po, normale. Të ndjekë në çdo ndeshje? Jo, babin nuk erdhi, ishte në shtëpi me gjithë familjen time. Të ndjekë në çdo ndeshje, Kristian? Jo, babi... Jo, babi më ka njekur gjithmonë, por tani vjen vetëm kuluj në shtëpi, në Shqipëri apo në Milano. Jashtë nuk vjen... Ri më minë divan tani. Her tjetër të lutem mbaj gjithmonë atë bluzën e Leos me vete ose merr Leo në stadium, se nuk besoj se do të cilte më shumë fat gjë tjetër. Jo, është vërtet, me këtë bluzën besoj se do luash çdo ndeshje tani. Kristian, si shpjegohet ky transformim i ekipit, pra ekipit tuaj, nga ndeshja e Pragës që për hirs vërtetës linte shumë për dëshiruar, tek një ekip sot që ishte gati i panjohur në fushë, ishte tjetër ekip?
Jo, siguri që ndonjëherë ku hum deshën bën mirë, se pastaj hyme me një karakter tjetër në fus sot. E dinim që do ishte një deshë shumë e vështirë, por më në fund ja dolem se jemi mbrojtur shumë mirë, besoj, gjithë nga sulmusa deri ke portieri. I kemi lënë gjitha gjërat që kishim brenda në fushë, kemi lënë shpirtin, kemi pasur shumë karakter. Edhe dje folën për këtë ndeshje, i donim 3 pikë, edhe më në fund të erdhën këto 3 pikë se na bën mirë dhe për nëntor se luajm 2 ndeshje shtëpi. Edhe fitoria sot na animon pak se për të kishim humbur sot, besoj se do ishim jashtë nga gjitha mundësitë për të kaluar. Kristian, 3 pikë sot, besoj me golin tënd të tretë në kombëtar apo jo? Shpresoj që nuk gaboj si statistik. Po. Si u ndjeve momentin që bëre golin? Them drejtën e prisa këto gol se kisha shumë pa shënuar një gol me kombëtarën. Kisha edhe shumë me ekipin se më gjanë që golin e fundit e ka bërë Mars. Por gjithmonë ku bën gol është një krenari e madhe. Edhe sidomos ku vinë, ku janë këto ndeshjet që marojnë 1-0, ishte një ndeshje shumë e vështirë. Por pastaj të bësh gol për shtetin ku jeton, për Shqipërinë, është një kënaqësi e madhe dhe për mua dhe për familjen time. Kristian, sa vite ke jeton në Itali? Unë kam shkuar në Itali ku isha 2 vjeç, ka shkuar babi para me gomon, pastaj shkova unë me mamin. Dhe besoj që babi duhet jetë shumë krenar për ty sot që luan, jo vetëm me një nga ekipet më të mira të Evropës, po mbi të gjitha që mban peshën kryesore në ekipin Kuqezi. Si shet dy ndeshjet e tjera? Janë të vështira në Tiranë? Po, do janë dy ndeshje shumë të vështira, se me Çekin kemi luajtur para 4-5 ditë dhe është një ekip shumë fizik. Edhe është me gjithmonë shumë e vështirë të luash kundër ata. Ata po luajnë tani, nuk e di çfarë po bëjnë, por sigurisht që dojmë fushë që se bënë sot, por do losim për 3 pikë gjithmonë. Por e dim që kemi dy kundërshtara shumë të fortë. Atëherë, Kristian, unë të falenderoj që ishe sot këtu, një kompliment për ty, një kompliment edhe për babain, që si shumë shqiptarë të tjerë u largua me njëmi sakrifice nga Shqipëria për një jetë më të mirë, dhe që besoj sot ti e shëmbulli më i mirë i asaj që ai ka arritur një jetë, indirekt po flas, edhe shpërblimi më i madh për gjithë sakrificën e ti. Faleminderit që ishe sot në studio. Shumë faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë, Erion, natën e mirë dhe ti nga Tbilisi, tash mund të festosh dhe ti me ekipin, besoj. Natën e mirë dhe bashk. Pra kisha Erion Tollën, po? Pishe, po këtas nuk nga pranojnë në për festa, se lojtarët janë... Si janë? Janë qik vetë, i bëjm festat të mbyllura. Hy pa leje tani, se sot në rast fitore bje vigilenca. Faleminderit, Erion. Kisha Erion Tollën pra nga Tbilisi, Gjorgjisë, rikthehem te tema kryesore, sikur se thash. Në gjykatën, në pjesën e tretë, thash dhe njerë që të bëja rëndëshimin që tani, do të kemi problematikën e ujësjellësit. Janë dy pjesë të ngjitura me njëra tjetër. Në të parën tregohet se çfarë ndodh me mungesën e furnizimit me ujë të pishëm të popullatës në të gjithë Shqipërinë. Pse Shqipëria, një nga vendet me prurjet më të mëdha, me sasinë më të madhe të ujit për frymën popullsie, ka furnizimin më problematik saj. Dhe njëkohësisht do shohim dhe një historik të 30 viteve të furnizimit me ujë në Shqipëri. Është një material interesant që do ta ndjekim në pjesën e fundit të emisionit. Ndërkohë rikthehem dhe njëherë në studio, cila është padia ose çfarë synohet të goditet në gjykatën kushtetuese. Por para se të nisë me këtë padi, letë shohim ja çfarë është Sky ECC-ja dhe Enkro Chati. I kemi bashkuar të dyja. Mje pak materialin numër 2, lutem. Dyshi. Atëre, Enkro Chati është një aplikacion instaluar në pajisje specifike, aparate telefonike, i prodhuar fillimisht për mbrojtjen e privacy-së. U ofron të përdoruesve të tij mundësinë për të dërguar mesazhe të koduara, të bën ti thirrje të koduara Enkro Talk, si dhe për të shkruar shënime të koduara Enkro Notes. Enkro Chat ishte një nga shërbimet më të mëdha të komunikimit koduar në botë me rreth 60.000 përdorues në të gjithë Evropën. Në vitin 2020, policia franceze përdori një malware, një hakerim që u injektuan pajisjet e përdoruesve pa dijenin e përdoruesve. Ky malware kishte aftësinë të kapte mesazhet përpara se ato të enkriptoheshin dhe të dërgoheshin, duke mundësuar kështu përgjimin në kohë reale të bisedave.
brenda pak muajsh, policia arriti të monitoronte mbi 100 milion mesazhe nga përdorusit e EncroChat, ku u zbulua një sasi e madhe komunikimesh që lidhnin përdorusit me aktivitetet e paligjshme. Mes pas ti është Sky ECC, e cili u kriju nga kompania kanadeze Sky Global, si aplikacion Sky ECC dhe u zhvillua fillimisht për platformin e BlackBerry. Një nga veçoritë e tij ishte vetë shkatrimi mesazheve pas një periudhe skadimi të përcaktuar nga përdorusi. Kompania modifikoi telefonat Nokia, Google, Apple dhe BlackBerry. Telefonat që afroheshin nga kompania kishin kamera, mikrofon dhe GPS të çaktivizuar. Nëse një telefon nuk ishte i kontaktueshëm, nga rrjeti mesazhet do të mbajë deri 48 orë më pas fshihej. Pas mbylljes EncroChat-it, shumë persona që merreshin me aktivitet kriminal kaluan në Sky ECC, duke konsideruar atë si platformën më të sigurt për shkarkim për shkak të kodifikimit më sofistikuar që ofronte. Në vitin 2021, autoritetet belge dhe holandeze arritën të depërtonin në Sky ECC duke deshifruar mesazhet që transmetoheshin në rrjetin e tyre. Edhe pse mënyrat teknike të përdorura për thyerjen e Sky ECC-s nuk janë bërë publike në detaje, besohet se forcat e rendit përdorën metoda të ngjashme ato të EncroChat-it, duke kapur komunikimet në mënyrë të fshehtë para enkriptimit. U regjistruan 171.000 pajisje Sky ECC kryesisht në Europë, Amerikë, në Veriu, disa vende Amerikës Qendrore dhe Latine. Sipas Europolit rezultuan se rreth 16.000 shqiptar ishin abonent në Sky ECC. Gjua shqipe rezulton të jetë gjua e dytë më e përdorur nga aplikacioni Sky ECC nga krimi i organizuar. Por çfarë ndodhi, kush janë dosjet kryesore, të cilat kanë në bazë të tyre përgjimet që kanë ardhur, pra dosjet që ishin të hapura, kanë në bazë tyre përgjimet që vinë nga dekriptimi Sky ECC-s dhe EncroChat-it. Mje pak 10-ën të lutem. 10-a. Janë dosja metamorfoza, dosja e Plaren Dervishajt me grupin, dosja revanshit, dosja Toyota Auris, dosja Chopjat, dosja e Arben Dokës dhe plani për eliminimin e vlezërve Bami. Kemi një rënje dritave në studio, për besoj zëri duhet jetë në regull, shu që unë nuk po ndaloj tani, mjep një shenjë vetëm jam, apo si jam në transmetim, jam transmetim, problem, ne po merim me ujin sot, po me sa duke dhe dritat kanë problemet e tyre. Këto janë dosjet kryesore, të cilë, për fatin e cilave, do të vendosë gjykata kushtetuese, sepse mund të transformohen krejtësisht në bazë një vendimi, por çfarë kërkohet nga gjykata kushtetuese? Lutem, më nxirr pak njëshin, Padia ka ardhur, dhe ne kemi këtu avokatin. Padia ka ardhur nga Plum Gjoka përmes mbrojtjes tij, i cili ka depozituar një padi në gjykatën kushtetuese. Kërkohet pavlefshmëria e komunikimeve të aplikacionit Sky ECC. Kundërshtohen mënyra se si janë tërhequr aktet nga prokuria e posaçme SPAK, të vëna në dispozicion nga autoritetet belge dhe franceze. Kolegji kushtetuses parimisht ka vendosur të kalojë në seancë publike, por ende nuk ka asnjë vendimarrje. SPAK nga ana tjetër kërkon që kushtetuesia të rrëzojë ankimimin duke lënë në fuqi masat e dhëna nga GKKO dhe apeli i GKKO-s që i konsideron prova të paligjshme. Po si është vepruar për shembull me një rast, ne po marrim një rast dhe si e ka përgatitur akuzën SPAK-u në bazë të këtyre përgjigjeve. Mje pak tetën mund mos jetë një nga këto çështje, mund të jetë një nga këto çështje për ta treguar si funksionon. Ja, si thot SPAK, nga veprimet hedhimore të kryera si dhe nga kyçja e komunikimeve të përdorusve të Sky ECC, dyshohet se përdorus shqiptarës janë përfshirë në vepra penale që cënojnë jetën e personit si dhe trafikim të lëndëve narkotike. Pas evidentimit të këtyre përdorusve, prokuria e posaçme në datën kaq ka përcjellë Ministrisë së Drejtësisë kërkesën për ndihmë juridike duke drejtuar autoriteteve gjyqësore franceze, kur kërkohen gjitha komunikimet e kryera nga aplikacioni Sky ECC nga filan përdorus. Kërkesa e SPAK është përcjellë autoriteteve franceze drejtësisë nga Ministria e Drejtësisë shqiptare dhe është ekzekutuar në mënyrë të drejtpërdrejtë. Nga analizimi të dhënave të mbledhura nga autoritetet gjyqësore franceze ka indicie se përdorusit e mësipërm kanë konsideruar vepra penale në formë e grupit të strukturuar kriminal. Pra, në një farë mënyre, kjo është mënyra se si mbi përgjimet e Sky ECC-s po ngrihet akuza. Çështja është gjykatën kushtetuese. Vendimi i gjykatës kushtetuese mund të marrë, pra mund të luajë një rol të jashtëzakonshëm mbi një pjesë të madhe dosjesh të krimit në Shqipëri. Beci, ti po t'ishe prokuror, do t'i merje si prov? Shiko, do të ndryshojmë një koncept një. Përgjimi në vetë vete nuk merret si prov asë në Shqipëri në asë një vënd të botës. Po. Përgjimi është një mjet për kërkimin e provës. Dhe këtu rrotullohet e gjithë debati e gjithë bisedat të cilën ne po e bëjmë. Po mirë, indicie s'ka asnjëri. Nuk është indicie. Indicia është tjetër gjë në pikpamje juridike, indicia është një e dhënë e cila mund të krijojë së bashku me një provë tjetër
mënyrën e të provuar të faktit penal. Në këtë rast, përgjimi është tjetër gjë. Përgjimi nuk është indicie, që ta kuptojmë. Përgjimi është një mënyrë për të shkuar tek indicia dhe për shkuar tek prova. Çfarë do të thotë? Në rast se unë të përgjoj gjithë ditën ty, po, dhe ti gjithë ditën flet për drogë, dhe unë nuk të kap asnjë gram drogë ty, nuk mund të të marr në ndjekje penale, nuk mund të ushtroj ndjekjen penale ndaj teje, sepse përgjimi që unë të bëj ty duhet më çojë patjetër tek droga që ti trafikon. Edhe kur përgjimi është autorizuar, edhe kur përgjimi është legjë autorizuar, përgjimi duhet të jetë normalisht i autorizuar, se pa autorizuar po bën vepër penale. Në këtë koncept, të gjithë debati juridik që është si në Gjermani, si në Itali, si në Francë, jo, po të ta shpjegoj në mënyrë shumë të thjeshtë, ka përfunduar në gjykatën e Luksemburgut, dhe gjykata e Luksemburgut ka thënë pikërisht të që po të shpjegoj. Gjithmonë nuk mund të jenë dokumente, nuk mund të jenë prova ato që janë përftuar nga transkriptet. Ato janë thjesht një formë përgjimi telekomunikacioni, për të mos hyrë pasaj më të në detaje të tjera. Por në rast, po të pyesi një telekomunikacion që është në shtëpi, më fal tani, dhe ka telekomandë dhe shof. Ai thot, un kam lexuar nga këto përgjime që janë zbardhur që filani ka vrarë filanin, i ka thënë merri armët atje, nxirri atje. Kjo ka ndodhur 4 vjet apo 5 vjet përpara, ti s'ke si e kap. Atë është detyrë, jo, po s'ka lidhje me flagrancën. Po është detyrë, është detyrë e organit që heton çështjen, është detyrë e organeve lizbatuese që këtë përgjim, të cilin e ka si një formë për të shkuar tek prova, ta përshtasi dhe ta përputhi me provat e vendit të ngjarjes. Dikush thot në përgjim se nuk po nuk e kupton. Po sigurisht, kuptoj. Dikush thot në përgjim, dil tek ura filan edhe vrit filanin se po vjen me filan makinë. Atëre, personi është vrarë ose është plagosur, s'ka rëndësi. Do merret dosje e vjetër, sepse po, flasim për një dosje të kryer për një ngjarje të kryer 4 vjet më parë. Merret dosje e vjetër. Dhe në rast se në dosjen e vjetër janë dokumentuar dhe janë fiksuar provat që lidhin me atë makinë që thua ti, me urën ku ndodhemi, me llojin e kryerjes së veprës penale nëpërmjet automatikut dhe kemi një akt ekspertimi. Të gjitha këto përputhen me transkriptin, atëherë transkripti ka një vlerë provueshmërie sepse të ka quar tek prova. Por në rast se transkripti nuk ka asnjë lidhje, asnjë përputhje me asnjë provë konkrete, me asnjë indicie tjetër, transkripti mbetet thjesht për ti vajtë çik më larg. Nxir pak treshin mashtrimin. Ju shkuat çik më larg. Ktu ka një sfidë tjetër. Ato kodet që ju përmendët duhet që të përkthehen në emra, të identifikojnë emrin e përdorësit, jo nëpërmjet deklarimeve apo nëpërmjet provave rrethanore të cilat shpeshherë janë të diskutueshme. Si prokuror, se ju jeni i vetmi që keni qenë prokuror drejt për drejt këtu, të vjen nga Franca ose ja kërkon Francës, del fjala që Franca, Belgjika, Holanda kanë zbardhur dy prej platformave më të sigurta, 20.000 shqiptarë janë total në dyja, në Mosgaboj, gjua shqipe është e dyta në Enkroçat. Të vinë përgjimet. Ti i merë përgjimet dhe personat që ku thot filanit shkoj, do shkoj të avrasit, po, ti ke arrestuar filanit se se ka vrarë. Dhe i thot, po, mua këtë urdhër ma ka dhënë filani, unë identifikoj këtë kod me filanin. Së shprov? Duhet pa tjetër që të ketë edhe në përmjet një këqyri edhe një loj prove shkencore, jo vetëm fjallën dhe deklarimin. Qëfar do të thotë, në rase brënda atyre transkripteve, ne kemi, ka patur raste, për shumë, prokuroria posaçme ka identifikuar persona dhe në përmjet faktit që i ka nuruar njëri tjetërin, gëzuar ditëlindjen. Gëzuar ditëlindjen edhe duke thënë emrin e shkurtër. Automatikisht bëhet një këqyri e timsit, bëhet një këqyri e regjistrit të gjendjes civile dhe vërtetohet që ky person është pikërisht personi që ka shërbim vetëm për të nisur, për të çuar një indicie që shkon çon në tim. Kto shërben vetëm si mjet për kërkimin e provës. Do duhen prova të tjera, ekspertime të tjera. Pra nëse ai shkon në gjykatë dhe thotë, un kam këtë përgjim, që filani thotë, do vrasim filanin sot, do ta vrasim këtu dhe filani vritet, nuk e dënon. Nuk ka gjykatë që e dënon. Bjerë i shkurt. Edhe pse është e shkruar aty. Le të jetë shkruar gjithë, le të jetë shkruar gjithë ditën, duhen patjetër prova të cilat të vërtetojnë faktin penal dhe autorsinë. Ju më thatë vërtet duhet vi nga Franca dhe nga Belgjika, po nga Franca dhe nga Belgjika duhet të vi edhe vendimi i gjykatës, duhet të vi dhe arsyeja pse Franca dhe Belgjika ka përgjuar dhe mbi të gjitha duhet kuptojmë këto përgjime masive me legjislacionin shqiptar a lejohen. Spaku deri sot si ka përdorur këto dëna? Kam përshtypjen se deri më sot i ka përdorur si një mjet për kërkimin e provës duke i përshtatur me prova të tjera. Që është në rregull. Në rast se po patjetër, sepse po ngrihet edhe një tymnaj e madhe dhe avokati i çështjes konkrete do e thotë. Nuk rrëzon vendimi i gjykatës kushtetuese për rezultatet e SKJ Enkroçatit. Vendimi i gjykatës kushtetuese në rast se do merret sipas kërkesave të avokatit, thjesht do fus në
kanal ligjor të gjithë atë transkript që kanë sjell autoritetet e Europolit. Në kanalin ligjor. Në rrugë zyrtare ka ardhur nga ministria. Jo, ka një problem. Ka një problem që gjykatat europiane e kanë shprehur qartë. Duhet vi në rrugë zyrtare nga ministria e drejtësisë, po duhet vi me vendim në gjykatës franceze, që e ka marrë vendimin e përgjimit, dhe duhet jetë e përshtatshme me legjislacionin shqiptar për përgjimet, që do thotë, në rast se përgjimi në Shqipëri lejohet për një individ, ti s'mund të bësh përgjim për kolektivin. Në rast se përgjimin. Jo, atë janë zbardhje çështje të vjetra, ata s'kan vënë përgjim. Çdo njerëz që shef mund të thoshte beci që ti thua, është përgjim. Është thua ja ku shujku, ai thotë ja ku shujku, ti thua ku janë gjurmët. Po në rast se unë e di, në rast se unë dhe ti bëjmë një shkëmbim me mesazhe, në mos me Skype me sinjalin që mund të bëhet pas çdo. Edhe un kam shumë dieni për një ngjarje që ka ndodhur dhe them, Blendi, atë e vrava në këtë formë dhe ti më thua po Samir bëre që e vrave në këtë formë, sepse dhe di dhe armën e krimit që është kryer. Dhe ne të dy s'kemi asnjë lidhje me atë ngjarje. Në rast se na zbulojnë këto dy transkripte ne do dënohemi jo, për atë. Jo, kjo do verifikohet, jo do verifikohet në rastin ka ndodhur vrasje, ka ndodhur vrasje, ka ndodhur në të njëjtën ditë. Padyshim, pa diskutim. Kjo është. Po ne po flasim që nëse kjo, po flas për gjë tjetër, po flas nëse ngjarja vërtetohet. Pra, nga kjo shkohet dhe vërtetohet që është vrarë personi siç është folur të njëjtën ditë, një orë më vonë më brapa. Ti do i thuash atij me që s'ka ardhur vendimi i gjykatës franceze se dënojmë për vrasje? Ja, do të shpjegoj diçka. Përgjimi në vetvete nuk është prova e identifikimit dhe e fajsis. Përgjimi është ndim për organet lisë batuse që gjej provën që Blendi e ka kryer këtë gjë. Po jo përgjimi vetë të autorizoj Blendi. Jo, përgjimi nuk mund tjetë prova direkte, nuk mund dënohesh vetëm me bazë në përgjimi. Po pra pikërisht po, në rast dhe një në përmjet përgjimi do gjej provën që e ke bërë ti. Po jo përgjimi në vetvete të provon. Përgjimi i cili vërtetohet me orën, minutën, gjën që ka ndodhur. Po do vërtetosh pra orën dhe minutën nëpërmjet një kryerje tjetër. Po ky është kryesorja dhe duhet kuptojmë dhe diçka nga ana procedurale. Në rast se Franca e ka përgjuar për trafik veprave të artit dhe të detyron ty si shtet ta përdorësh për trafikun e veprave të artit, ti s'mund ta përdorësh përgjimin për vrasjet që kanë ndodhur në Shqipëri. Po në kjo është një rezervë, jo, është një rezervë e Konventës së Vjenës, e do e shpjegoj avokati më saktë, se ç'do të thotë. Po un mbaj mend, ndoshta 20 ca vjet më parë, që në një videokonferencë prokuria, mbas edhe ju keni qenë atko bënde me një person, personi ishte për çështje tjetër, në mes të konferencës të lidhjes nga gjykata se ishte në Burg në Itali, po, tha që un kam dieni për vrasjen e Azem Ajdarit dhe çështja u spostua direkt. Spostohet më vete. E mban mend besoj rastin. Kjo çështje më vete. Dhe spostohet më vete. U bllokua me erë seanca dhe kaloi një çështje tjetër. Po nuk është krahasim, është dëshmi, është tjetër dëshmia dhe tjetër transkripti i një përgjimi të marrë nga autoritetet me serverin e saj. Duhet të kuptojmë edhe një herë, në përgjimi në vetvete nuk është prova kryesore. Nuk është provë fare një herë, që të jemi të qartë. Nuk është provë përgjimi. Nuk është provë përgjimi. Fare. Koçi, është provë apo jo përgjimi? Atëherë, një nga elementët kryesorë që ka ose debatet që ka hapur ky lloj përgjimi është si do të klasifikohet dhe atë që tha Ogeni, ç'lidhje ka autoriteti shqiptar me autoritetin francez. Po, këtë dileme kanë zgjidhur disa gjykata kushtetuese, sidomos vendimi i fundit i shkurtit 2024 i Korte Konstitucionale Italiana në sezioni unite. Po, dhe ajo është prehur që çdo lloj veprimi apo çdo lloj hetimi po që vjen nga organet e Bashkimit Evropian ku kemi Europolin dhe Eurojustin si koordinator të tyre do të sjell vazhdimsi në zbatimin e këtij përgjimi në shtetin e caktuar ku nuk bie ndesh me legjislacionin dhe në rastin konkret nuk bie ndesh me legjislacionin shqiptar. Pse? Sepse hetimi ka lindur në Francë. Po. Dhe implikimi i shtetasve shqiptar në këtë lloj hetimi vjen nga Franca. Pra, pavarësisht në rastet kur bëhet fjalë për trafik ndërkombëtar droge që ka lidhje me Shqipërinë e kuptoj. Po në rastin kur në enkroçat apo ska ECC, zbulohet një vrasje që s'ka asnjë lidhje me përgjimin që po bëhet. Shpjegoj, sepse personat që kanë qenë në hetim në Francë, janë implikuar me këta persona që disa prej tyre ju i përmendët në dosjet e spakut. Dhe kalimi i çështjes në shtetin shqiptar vjen sipas atyre që prokurori Edimir komunikimeve. Pra, ky lloj elementi nga shumë gjykata ndërkombëtare
është konsideruar komunikim. Dhe ne pra, përgjim telekomunikacioni. Po, dhe ne edhim që komunikimi në vetë vete implikon dhe përgjim telekomunikacioni në zgjerimin e jetimi. Më falë që mos bëjmë debat kotë, për vem ke neni 221 përgjimin telekomunikacion. Dhe alfën kryesore, përgjimi telekomunikacionit në Shqipëri ka, përgjimi nuk bëhet kolektiv, bëhet individual për çështje dhe fakte konkrete. Pa tjetër, po neve na ka ardhur me person. Po, pra, nuk është një përgjim kolektiv. Si s'është përgjim kolektiv? Po së sepse kolektiva ishtë në Francë. Franca ka akeruar... Aty është burimi, më falte ashtë, mos bëjmë që. Mos bëjmë që. Është burimi. Aty janë përgjuar 20.000. Ne marim komunikimin dhe Vodafonit. Cili është pretendimi juaj? Nuk e... Atëherë, komunikimin Vodafonit nuk është... Atëherë, ko që ja vedhë dhe konçojnë, cili është studion e para njerë. Personat që janë këtu, për ju dhe për opinionin, më lejoni 5 minuta. Më falë, një pyetje këtu njerë. Klienti juaj, për cilën nga platformat është akuzuar? Vetë për Skyn, dhe unë jam kompetent. Për Skyn? I plot të plasë për Skyn me detajet... Jo për Enkroçatin? Jo. Enkroçati është më vete? Enkroçati është më vete. Klienti juaj, për qëfar është akuzuar për Skyn? Të lutem. Të fillojmë njerë këtu ku jemi, për këtë cilin jemi, kemi ardhës, kemi ardhë për akuzat. Me akuzat nuk jam marrë dhe nuk merem. Jo, për qëfar, për pëse keni goditur ju këtë, ju se keni goditur për parim. Ishtë për anë procedurale, për mbrojtën e të drejtave komendore, kushtetuse dhe procedurale të vjetë. Jo, për qëfar rëthana është ka ndodhur është përgjimi, pas je vendosë ju për e goditë. Nëse do një realitetin e gjës, me gjithë respektin që kam për kolegun dhe për të tjerët, realiteti është ky. Legislacioni francez, për shkak të problematikave me terrorizmin, ka ndryshuar kodin e tij të procedurës penale në vitet 2013-2019. I fundit, që na intereson ne, është në datën 23 mars të vitit 2019, në të cilën ka përfshirë të gjithë inteligjencën, ose shërbimet e inteligjencës sekrete, të përfshira në procesin penal. Nuk e ka asnjë vend tjetër Evropës dhe nuk lejohet në Shqipëri. Legjislacioni procedural francez lejon që prokurorët dhe gjyqtarët, e gjyqtari jetimi për prak, të autorizojnë që një person të caktuar jashtë këtyre procedurës, që të krijoj një pajisje të veçantë, specifike, e cila në të njëjtën kohë përgjon, intercepton me fjalë, ruan dhe transferon gjithçka që merë, në një database tjetër, që vjet në shërbim të policisë. Ky përgjim është masiv, sepse gjykata evropiane njëf dhe përgjimin... është masiv, është gjithë personave që janë brënda. Por pra, njëf edhe përgjimin me shumicë, që do të tokë, si që ka ndodhë vërë në ty, përgjojmë gjithë gazetarët e kranë. Po, shish ka, trafik ndërkombëtar, droge, armë, substanca, planifikim për ekzekutime personës. Në këtë si kryohet. Dhe kjo është futu në ligjë në Francë. Në vitin 2023. Si? Po ngelem në Francë, do... Jo, jo, vazhdoj më tej. Dhe shfar ndodhë më pas? Në Gjermanin, po duesh. Në tetor, në vitin 2018, disa kohë më parë, maset nga Enkroçati dhe po nga këto të tjerat. Në Francë kanë ardhur dy letër porosi nga urdhri evropian të hetimit, nga holandezët dhe belgët, të cilët kërkojnë që në teritorin francez është një platformë Sky ECC. Bremdar, jo një pytje. Këto prova që kanë ardhur nga Franca, të shikojnë për njërës janë marë, për dhe pëndisit në përdorë. Po jemi një minutë se bëjë pytje tjetër. Këto janë përdorur si provë, apo janë përdorur si indicje për shkuar të provë? Së është indicje. Po e quaj si filles e një edhimi. Zoti Bledi, në Francë, këto janë përdorë me qëllimin e goditjes së trafikut. Në Shqipëri, po them, lërë pritë. Drogës dhe të kriptologjisë. Dhe është marrë vendim nga gjukata, dhe janë vendosën në përgjim të gjithë, pa përjashtim, kushdo, është futur në server. E lëmë përgjimin e. Nuk janë vendosën. Del dikush dhe më thotë që avokati ka bërë këtë gjë, ma thotë vesh. Ti a thua policisë, policia fillon e timin. Pra këtu është përdorur si nga cmim për të filluar e timin apo si provë. Pra, ata personet janë dënuar duke i thënë që s'ka e cësë ke thënë këtë, apo kjo është përdorur si e tim. Që ti përgjigjen pyetjes tuaj dhe opinionit. Po. Ju bëj me dije se, dy nga vendime që citoj zotëria, që janë dënë në datën 29 shkurt të vitit 2023 nga gjukata e kasacionin në Itali, nga sesionet e bashkuara, bëjnë fjalë me shumë shkurt me një gjithë të tilë, që personat kanë qënë në hetim procedurial, kanë pasur, kanë qënë në përgjim,
kanë qenë në vëzhgim nga autoritetet italiane, kanë qenë duke marrë me drogën. Po. Dhe njëkohësisht gjatë bisedave kanë thënë më dil në skaj. Dhe njëkohësisht e shkuar në atë kohë në kohë reale dhe janë marrë janë kapur personat. Kjo shkapje në flagrant. Situatë tjetër. Kjo situatë tjetër. Dhe po kemi mbështetimin midis skajit. Dhe jo po pyes për gjë tjetër. 1 minutë lutem. Jo, më shoh, u vra një person atje. Të lutem. Dhe megjithatë ka shkuar çështja në gjykatën e kasacionit në Itali. Dhe gjykata e kasacionit në Itali ka kthyer çështje mbrapsht. Jo. Po mbrapsht pse? Sepse ka thënë të verifikohen dhe kemi mos ka pyetje ime është këtu. Klienti ju ose klientët e tjerë s'ka ECC-je, ju është përdorur si provë apo është përdorur si tentativë për të shkuar te prova? Ato që ju lexuat pak më parë. Po. Është rruga që ka ndjekur dhe pretendon prokuroria. Dhe prokuroria thot, këto janë provë sepse unë kam marrë nga. Po thot janë provë apo mbi këto është ndërtuar prova? E kemi arritur këto prova. Ajo thot për këto janë provë, edhe sikur thot janë indicie, se për mua po. Nuk kanë dallim, Bledi, po. Mos merr më shumë. Indicia është provë indirekte. Dhe me shumë indicie shkon në burg. Ne kemi përdorur edhe nuk ka po. Problem. Problemi që nuk është indicie. Po çfarë është? Ja të them, këto janë të dhëna. Po, të dhëna. Këto janë të dhëna. Ju besoj që e dini që në kodin shqiptar ose në rezervën shqiptar është një ligj për përgjimin parandalues. Që bëhet nga inteligjenca e lëm përgjimin këtë rast. Jam dakord, jam dakord. Po marrim këto të dhëna, ka ndodhur një ngjarje. Dhe në këtë ngjarje, nëse nga ato përgjimet e inteligjencës del që ka ndodhur vrasje, çfarë mund të ketë atë? Nuk u kapën në flagrancë, nuk u dhanë më tej, ato nuk përdoren. Jo, sepse do të dhëna, kemi një të dhënë, një vrasje që ka ndodhur 5 vjet përpara. Ndërkohë sot vjen një dhënë nga Sky ECC-ja apo Enkroçati që thotë që kjo vrasje ka ndodhur këto rreth anas barrave të gjitha. Tani prokuroria s'duhet për arsye se kjo nuk është marrë si provë në momentin me që nuk duhet ta hetojmë këtë ngjarje apo duhet ta rihatë që do ta hetoj. Po ato nuk përdoren. Kto ngelen vetëm në po ja pra janë start. Është një dhëm për punonjësin e policisë. Po ngelen në dorën e policisë. As në prokurori jo. Prokuroria mund të mbaj pa çuar në gjykat. Prokurori krijon një fashikull i cili nuk pranon. Kjo është prova kryesore e dënimit apo është gërshëtohet vetëm kjo? Vetëm kjo? Vetëm kjo. Po jo, Klodi sekond. Klodi po. Atëherë, Fevzi, këtu u bë shumë teknike dhe shumë ligjore dhe mendoj që pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptar nuk besoj se janë të gjithë me formim jurist për ta kuptuar këtë gjë. Diskutimi në vendet kryesore europiane është një diskutim i mbyllur sepse një pjesë e gjykatave europiane i kanë konsideruar të ligjshme këto komunikime. Rasti më i fundit i vendimarrjes ishte i gjykatës së lartë kroate. Është një vendim i marrë sfundmi, jo i updateuar besoj për juristët në Shqipëri, për shkak se është një vendim që sapo nuk ka 3-4 ditë që është marrë, që i ka konsideruar komunikime të ligjshme, që sigurisht të gjitha gjykatat edhe në Gjermani, edhe në Itali, që është gjykata e lartë italiane, jo gjykata kushtetuese, edhe në Belgjikë, edhe në Holandë, edhe në Francë e të tjera me radhë, i kanë konsideruar si komunikime të ligjshme. Çka do të thotë? Përbëjnë një premis ose një mjet për kërkimin e provës. Një informacion për shkuar të prova. Po, një farë mënyre, një lloj shkëndije për të hapur ose të dhënë. Sigurisht që Sky dhe Enkroçati, duke qenë se kanë qenë një numër shumë i madh i përdoruesve tyre që janë shqipfolës, patjetër që është, nëse mund ta them kështu, është një fat shumë i madh për prokurorinë shqiptare, për SPAK-un në rastin konkret, që nëse punojmë mbi këto materiale dhe nëse këto biseda në Sky dhe Enkroçat do t'i lidhin me prova të tjera, automatikisht ata shëndrohen në prova të padiskutueshme për t'u drejtuar gjykatës. Dhe them është një minjer ari, sepse për herë të parë, prokuroria shqiptare ka në një farë mënyre një panoramë ose një database. Ka një tablo të qartë, një tablo të qartë të mënyrës se si kanë funksionuar grupet shqiptare. Perfect. Të ndalemi tek rastet konkrete. Tani Klodi, një gjë. Ka një tablo. Nga kjo tablo shumë e qartë që ka deklaruar. Po, nga kjo tablo shumë e qartë, duhet ta vërtetojmë me prova që këta persona që tablohet të dënohen, dhe kjo është normale. Ja të ndalem te çështjet kryesore që janë publike. Në rastin e metamorfozës, SPAK-u pretendon, Zoti Ibrahim Llari bashkë me Zotin Manjani i kanë kundërshtuar në rastin e Plum Gjokës, po avokat të tjerë, për shembull njëri prej personave që ka përdorur Sky e ka pranuar përdorimin e aplikacionit. Nuk po e bëj publik emrin, por njëri nga personat që është pjesë e grupit Metamorfoza e ka pranuar që ka përdorur Sky, çka do thotë që automatikisht në mënyrë direkte ka identifikuar ose ka implikuar personat e tjerë. Nuk e di nëse kjo ka ndodhur në rastin e Pëllum Gjokës, investitorit strategjik. Çfarë ndodh? Për shembull, shkojmë tek rasti i vrasjes së Gjindojit në vaun e Dejës. Prokuroria pretendon, gjykata do ta vlerësojë në fund,
që biseda në Sky ECC është tërsisht e përputhshme me rrethanat e ngjarjes. 1. Proces verbal i kyçyrjes së vendit të ngjarjes. 2. Arma e përdorur në krim. 3. Momenti kur është fshehur apo larguar makina. Mënyra ku është qelluar, pra i tregon pozicionin ku e ka qelluar, e kam qelluar në gjoks ose në kokë, gjë që është e përputhshme katërciprisht. Në këtë rast, në rastin tjetër, janë bërë verifikime, pra ky është pretendimi që nga komunikimi mes përdoruesve ndodh kjo. E dyta, dosja e dytë, Riktu Beci, në këtë rast, kur përputhet e plot rrëfimi Sky ECC me rrethanat e ngjarjes, duhet të dënoj? Është shumë e thjeshtë. S'ka nevojë të kesh Sky enkroçatin, do kesh përputhje, të kesh provat. Për çfarë të duhet përgjime? Jo, jo, sepse nga përgjimi deri që ata qëllojnë. Jo, jo, po shumë e qartë, është shumë e qartë. Klodi e shpjegoi shumë qartë. Në rast se unë nga përgjimi, ja vetë dyshim po edhe do të lë. Unë në gjykatë çoj provat, nuk çoj përgjime. Prova, dakor, po prova që do të lidhun koka. Po është lidhur pra prova të çona. Nëse më lejon, të lutem, dhe dy momente të shkurtra. E para, komunikimi në Sky ECC ose në EncroChat nuk mund të qëndrojë në asnjë rrethan si provë e vetme, ose më saktësi gjë e vetme. Mund të dënosh a priori vetëm në mënyrë kategorike dhe këtë nuk e pretendon askush, sepse mund të ndodhë që ne që jemi këtu, komunikojmë me njëri tjetrin, përfshim persona të tretë, të cilët nuk lidhen në asnjë mënyrë me ngjarjen. Çka do të thotë që në këtë rast duhen hetime të thelluara. Po ju jap një rast tjetër. Në rastin është grupi i dytë, nëse e mbani mend, grupi Plarin Dervishajt dhe bëhet fjalë për atentatin te mbikalimi i Shkozetit, ku është u bë atentat ndaj ish prokurorit Durrësit Arjan Doj. U plagos prokurori në detyrë në atë kohë, u plagos Aleksander Laho, i njohur si Rumi Durrësit, dhe u vra shoferi. Çfarë ndodhte në atë kohë? Prokuroria kishte dy persona të arrestuar. Pra ekzekutorin Redian Rai, i cili është aktualisht i dënuar me burgim përjetshëm, dhe njëri nga bashkëpunëtorët e tij, i cili është i dënuar me 35 vite burg në Mosgabohem. Tani çfarë ndodhte? Kur u zbulua Sky ECC, pretendon SPAK, dhe sërish duhet ta them, duhet ta vendos gjykata, rezultonte që të gjitha bisedat dhe komunikimet, ose këqyrjet e vendit të ngjarjes në rastin konkret, janë të përputhshme me atë çfarë thuhej në Sky ECC. Dhe për këtë arsye, SPAK pretendon që duke patur gjithë këto detajet e tjera, gjithë provat e tjera, madje ka një moment që ata flasin edhe për shkatrimin e provës së ADN-s. Dhe ka patur tentativa edhe përmes përgjimeve, pra provave të tjera, për të shkatruar ADN-ja dhe për të mos u identifikuar Redian Raja si autori kryesor, pra si ekzekutori në rastin konkret. Që e kishte ndërkohë policia. Që e kishte ndërkohë policia, tentonin ta shkatronin brenda laboratorit shkencor dhe ky detaj që në fakt do të si provë gjykatë. Ky detaj që në fakt ishte edhe në përgjime, përputhet katërciprisht. Pra vetëm nëse lidhet me 3-4 prova ose me 2 prova me një provë tjetër bën ajo merr vlerën e provës. Dhe rasti i tretë do unë do ta mbyll këtu, është rasti i Toyota Auris. Është një dosje e cila nuk ka detaje shumë në publik. Jo, ajo sepse, është mister mbetë. Sepse kam përshtypjen ose më aq pak informacion sa un kam, janë duke u hetuar një numër gjyqtarësh dhe prokurorësh apo ish gjyqtar dhe ish prokuror, të cilët kanë shqyrtuar këtë çështje, e kanë hetuar dhe e kanë gjykuar. Kështu që duke qenë se bëhet fjalë për sistemin, shumë emra dyshohet të jenë përdorur në mënyrë të parësyeshme dhe normalisht duke qenë në vijime sipër, SPAK-u e ka mbyllur këtë dosje, por çfarë ndodh në rastin konkret? Prokuroria ka mbajtur një qendrim. Ka dërguar nën mas arresti vetëm personat, pra ish prokurorin e Vlorës që ka përdorur direkt Sky ECC, ish oficeren, avokatin dhe biznesmenin, po ndërkohë është duke hetuar për të lidhur personat të cilët flitet në vetë të tretë. Pra, prokurori në detyrë flet me oficeren, përmendin një person të tjetër. Tani, nëse vendimarrja e gjyqtarit, data, ora, e tjera me radhë, përputhen me bisedat në Sky ECC, automatikisht ata shkojnë në akuzë. Nëse këto komunikimet në Sky ECC, pra për shembull, marrim një rast hipotetik, njëri është duke përdorur Sky ECC, e pyet miku i tij çfarë po bën, po shikoj opinionin. Po kjo nuk do thotë që automatikisht bën përgjegjës emisionin, do thotë që është folur për një gjë që nuk ka lidhje, pra e bëra shumë të thjeshtë. Duhet lidhësh faktet me opinionin publik që të lidhen faktet. Tani e vetmja gjë që SPAK-u dhe me këtë fjali e mbyllat kërkoj shumë ndjes zyliftar, në SPAK-u duhet të sqaroj dhe besoj duhet të japi përgjigje edhe gjykatës edhe avokatëve, mënyra se si është bërë identifikimi në sallat e gjyqeve, në ato procese ku ne kemi arritur të hyjmë, se disa janë akoma në seanca paraprake dhe nuk lejohen mediat,
është thënë si argument kryesor që kanë ardhur në rrugë të liçme sipas urdhrit evropian të ekzekutimeve. Por këtë duhet na sqarojnë. Identifikimin ato. Jo, të lutem. Identifikimin ato nuk e kanë. Këtë po sqaroj, pra, vetëm në moment duhet të sqaroj është pikërisht ky moment që duhet ta sqaroj dhe që besoj gjykata do ta kërkojnë në vijim. Po. Zoti Ibrahim Llari në fund të fjalimit të fjalës të tij tha që prokuroria as nuk duhet i marri fare këto dokumenta, por duhet i përdori policia. Dhe këtu është emra e Akilit. Çdo më thon emra Akilit. Pra, kërkon që ky dokument, kjo minier ari që vetë ata e thon, të mos jo vetëm të mos përdoret nga prokuroria, po të mos demonstrohet në gjukat si një provë për të ngritur akuzën nda X-it dhe Y-lonit. Pse ndodh kjo? Sepse për herë të parë është e dokumentuar, është e vetë deklaruar një lidhje midis eksponentëve të krimit organizuar, politikës, eksponentëve të drejtësisë, të policisë. Është dhe politika brenda? Patjetër. Është a kemi ish deputetin e Lezhës? Kemi persona të tjerë. Po flas njerëz në detyrë sa ishte ish. Po thuhet që do kemi surpriza dhe informacionet janë që është ka shpaku i ka këto në këtë mënyrë. Janë surpriza se këtu abuzojnë fevzi. Do të thënë do kemi surpriza, jo vetëm këtë s'mund ta pranoj. Do më kjo historia që do kemi surpriza s'mund të ketë normale. Kjo ky diskutim është diskutim sfidues për të gjitha gjykatat në mbar Evropën. Janë 122 vende që janë prekur nga rreth 170.000 përdorues. Ajo që konstatoj unë është një lloj nxitimi i gjykatës kushtetuese në Shqipëri për ta futur këtë çështje, për ta shqyrtuar me shpejtësi. Pra, vendimi i ditëve të fundit i gjykatës kushtetuese është pranimi i kërkesës së avokatëve që kjo çështje të gjykohet me precedencë. Është mos të kujtoj edhe një gjë. Se duhet të ketë precedencë çështja? Avokati mund ta shpjegoj pse, por unë di që avokati ka argumentin e vet, por gjykata kushtetuese e ka pranuar kërkesën dhe do të shqyrtohet shumë shpejt. Pra çështje ditës, çështje javë. Pra ajo që po thoni ju është nëse gjykata kushtetuese rrëzon, rrëzohet i gjithë një mal me bëhet fjalë për dosjen e parë të SPAK-ut. Metamorfoza është dosja e parë që ka ngritur SPAK-u bazuar në asnjë dosje tjetër nuk mund të funksionojë. Do ketë efekt domino pastaj për të gjitha dosjet e tjera që vijnë më pas. Pra SPAK-u në një farë mënyrë dorzohet përballë gjithë materialeve. Ka një gjë, nuk ta bëj këtë sqarimin, të lutem me një fjali. Përgjimi do përdoret nga fillimi deri në fund. Në rast se përputhet me provat e tjera, në rast se është vërtet ajo siç thot Klodiana, se nuk e di dosje. Në përputhje, në rast se është vërtet e gjitha ajo, atëherë përgjimi bëhet një formë ndime. Bëhet një formë ndime. Për të gjitha këto arsye, mendoj që vendimi i gjykatës kushtetuese vetëm e bën të lishëm një se keni kërkuar, pse keni kërkuar për shpejtim. Atëherë, është e drejta e kujdo, por nuk është marrë asnjë lloj vendimi. Po. Sepse gjykata kushtetuese ka hyrë tashmë në proces. Gjykata kushtetuese ka kërkuar disa herë shpjegime nga ne dhe nga prokurorët dhe ende nuk ka asnjë datë se kur ajo mund të caktojë seancën për nëse do ta bëj publike, nëse do ta bëj ndonjë këshillimi dhe nuk ka asgjë. Është pranuar që të përshpejtohet, po jo. Jo, të përshpejtohet, të lutem. Është pranuar, ne këtë dim që është ende në proces dhe presim të caktohet datë. Se kur do vendoset ata e gjykata kushtetuese, nuk mund të imponohet askush vullneti të saj. Problematika kryesore është që çështja që ne kemi dhe çdo çështje nuk e ngjan tjetrës, është individuale për personat të cilët janë të akuzuar dhe aq më shumë për personin që ne kemi në mbrojtje. Të dhënat që jepen edhe sikur ti marrim këto që ti janë të vlefshme, pavarësisht pozicionit ton dhe argumenteve që kemi dhënë në vazhdimsi lidhur me mënyrën e formimit të tyre, përsëri ka detaje sipas të cilave do t'i nënshtrohemi debatit kur të vi situata në gjykatë. Por thelbësore është që në të gjitha këto që referohen nëpër media, nuk gjendet asnjë vendim në Evropë i cili të ketë filluar për ngjarje që ka ndodhur vite më parë me të dhënat e Sky të sotëm. Jo. Kanë qenë deri tani të gjithë. Por nëse ato janë të dhëna për një vrasje dhe ti deri tani do të lësh mbyllur dosjet. Çështjet që kanë pasur sukses apo që janë në proces. Janë ato që kanë qenë për të cilën përgjimi ka mbaruar 2021-in. Kanë qenë në përgjim dhe në veprim procedural. Kanë qenë siç të thash dy çështjet që i ke
të publikuara në, nga vendimi i gjukatës italiane. Po. Ke çështjen tjetër që është nga gjukata e... Po ja, shiko, unë kam gjithë të çështjet bushme, në Spanjë, Enkroveni, për shumë. Po. Që janë kapur çështje... Atere, nga Enkroçati. Nuk më lejoa që të jipja pak dinamikën. Po. Në 18, në 18 qershor, më falni, korrik të vitit 2019. Po. Është një raport i gendarmerisë franceze, në të cilën thuhet se kemi këto të reja, sepse gjithë komunikimet ishin në të deshifruar. Kemi këto të reja nga përgjimet. Po. Që shumë nga abonentët flasin lirshëm, nuk e përdorin kodin. Po. Dhe kemi arritur 1 2 3 dhe i thot ai se të gjitha gjërat që po. Kanë ndodhur. Kjo gjë ka ndodhur në të thash në 18 korrik të vitit 2019. Po. Por kjo gjë ka ndodhur në vazhdimsi deri kësaj është shkatruar Sky. Kështu që organi ligjpasuese në Evropë kanë shkuar të lutem. Avokat, a ta bëj pyetje ndryshe? Një minutë, në mënyrë të drejtpërdrejtë sikur ndodhet. Ta bëj pyetje ndryshe? Edhe këtë gjë ka ndodhur një vrasje në 2015. Dosja është mbyllur në 2017-ën. Vjen një person 2024 dhe thot, vetë deklarohet ose thot un kam informacion to. Që këtë vrasje e ka bërë filani. Prokuria do të thot X se kjo çështje ka ndodhur, nuk ta bëj më apo do e marrë, do ta hetoj, do ta bëj. Kjo në këtë rast bëni... këtu nuk ka ardhur personi, por kanë ardhur përgjimet. Përgjimet janë të paligjshme. Jo, jo. Po është asaj përgjimi, një minutë pra. Edhe po ju mai nuk do ta përdor si provë. Përse nuk kemi? A e merr ai si ngacmim për të duar për të bërë një moment. Po jo do ta një moment. Po do e marr. Se nuk kemi vetëm një moment. Në ju thash pak më parë, në ligjin ton kemi përgjimet parandaluese. Në përgjimet parandaluese, policia apo shërbimi mund të ketë gjetur me miliona raste të cilat nuk e çon gjyq. I ndjek, i mban rezervë dhe nuk vin dhe ato nuk përdoren kurrë. Pepsi mund t'i bëj një pyetje tjetër. Po këtë rast kemi për raste të rënda, vrasje, ato kanë ndodhur terrorizëm edhe përsëri nga patur dhe i mban në vendim dhe nuk po nëse kjo e kakt të dhën, po themi që ka dal. Pse mos ta hetoj prokuroria për të parë? Ai thotë kanë vrarë unë atë, ti thua prokuroria mos ta hetoj se është i palishëm për gjithë shqiptare dhe ligji procedural shqiptar parashikojnë që përgjim që të dhëna që të përdoren për shkak të përgjimit të jenë përgjimi i drejtuar. Informacion që ai ta hetoj. Informacion që ta hetoj, po ama mund të marrë të shpital. Mund të jetë bashkëpandehur, mund të gjej prova të tjera, mund të patjetër po do niset nga kjo. Jo, jo, këtë se po thonë, nuk se po thonë. Ti po një pyetje zotit Ibrahim Llari, zoti Ibrahim Llari, ju keni qenë ndër gjyqtarët më gjatë gjykatës për krime të rënda. Po. Dhe un kam lexuar disa nga vendimet tuaja ose për të mos thënë pjesë ndërmuese të vendimeve që ju keni shpallur. Si klasifikoni këto? Janë komunikime, janë përgjime? Pra nëse do të ishi gjyqtar dhe do t'ju vinte një çështje e tillë nga prokuroria e posaçme, ku do ta klasifikoni të komunikim ndërmjet palëve? Dhe cilat do të ishin detyrat që ju do të linit prokurorisë për të plotësuar përcaktimin e masave të arrestit ose një mase tjetër alternative? Spotet publicitare kthehemi për përgjigjen. Jemi rikthyer sërish transmetimin të drejtë për drejtë në emision të fokusuar se çfarë po ndodh me përgjimin e Sky ECS-s dhe Enkroçatit. Një lloj miniere ari brenda të cilës janë zbuluar trafikant, vrasës, kriminal, por që debati jo vetëm në Shqipëri, por kudo në Evropë është se si mund klasifikohen këto provat përgjime. Un kam një listë vogël të vendeve, por nuk i kemi specifikuar Sky ECS apo Enkroçat, lutem më nxirr pak çfarë ndodh me vendet, pra si kanë vepruar vendet e tjera. Gjashta, Franca, gjykata e kasacionit e Francës, gjykata më e lartë franceze ka vendosur që këto prova janë të pranueshme duke argumentuar se operacioni ishte ligjor i kryer në bashkëpunim me agjencitë ndërkombëtare të zbatimit të ligjit. Për shkak përfshirjes në krime të rënda, provat e marra përmes përgjime përmbushin kriteret për përdorimin e tyre në procedurat penale. Belgjika, gjykatat belge i konsiderohen përgjimin e këtyre mesazheve të justifikuar duke argumentuar se përfitimin luftën kundër krimit organizuar, trafikut drogës dhe vrasjeve është shumë më i rëndësishëm se ndërhyrja e privatësisë në privatësinë e përdorësve të këtyre platformave. Holanda, gjykata holandeze pranuan se mesazhet e marra nga Sky ECS dhe Enkroçat mund të përdoren si provë duke argumentuar se përgjimet ishin bërë në përputhje me ligjin ndërkombëtar dhe europian. Italia, përgjimet e Enkroçat dhe Sky ECS janë pranuar si prova të vlefshme në gjykata italiane, por gjykata italiane ka ndjekur të njëjtën ligj si gjykata në vende tjera europiane, duke konsideruar përdorimin e përgjimeve si një mjet të ligjshëm dhe të nevojshëm për të luftuar krimin e organizuar. Mbretëria e Bashkuar, gjykata britanike kanë argumentuar se përgjimet nga Enkroçat dhe Sky ECS ishin marrë në kuadër të operacioneve ndërkombëtare të zbatimit të ligjit dhe për këtë arsye janë të ligjshme dhe të pranueshme si prova. Kanë argumentuar se ndërhyrja në privatësinë e përdorësve të këtyre platformave ishte justifikuar nga nevoja për të luftuar krimin e organizuar, trafikun e drogës dhe armëve.
Gjermania ka pranuar përdorimin e përgjimeve nga enkroçat dhe SKECC si mjete të veshur në luftën kundër krimit, të organizuar por ka theksuar rëndësinë e mbrojtjes privatësisë dhe drejtave të individit. Autoritetet gjermane kanë kërkuar që çdo hetim të jetë në përputhje me ligjet dhe rregulloret kombëtare dhe ndërkombëtare për të siguruar drejtat e njerëzit që do të respektohen në çdo rast. Po cili është shëndrimi i Gjykatës Europiane? Shtata, Gjykata Europiane ka deklaruar që ka pranuar përgjimet e bëra nga SKECC dhe enkroçat si të ligjshme në disa rrethana, por gjithashtu ka theksuar nevojën për mbrojtjen e drejtave të njerëzit dhe garancive procedurale gjatë procesit të hetimit dhe ndjekjes penale. Sipas Gjykatës Europiane të Drejtave të Njerëzit, çdo rast duhet të shqyrtohet në mënyrë të veçantë, rast pas rasti. Kjo do të sigurojë që drejtat e individëve të respektohen dhe çdo përgjim tjetër justifikuar nga nevoja për të luftuar krimin e organizuar. Është Gjykata Europiane e Drejtësisë, vendimi i fundit. Është drejtat e njerëzit. Vendimi është paraprak. Atëherë, po. Jo, është përgjigja, përgjigja që bëri Klodi. Po. Për Klodi mund të them që kam qenë dhe jam krenar për punën që kam bërë te Gjykata e Krimeve të Rënda. Kemi pasur jo pak raste të cilat kanë pasur bazë përgjimin, por kanë pasur përgjimin procedural zoti Bledi. Kam pasur përgjimin e bazuar në ligjin shqiptar dhe në kushtetutën e Shqipërisë. Kemi pasur përgjimin e individualizuar ndaj personit apo persona siç ka neni 221-3 kodit procedurës penale. Atë të lutem, ndërsa ne kemi neni 226 kodit procedurës penale, i cili ndalon përdorimin e përgjimeve nëse nuk është respektuar neni 221 dhe neni të tjera. Dhe pikërisht ky neni 226 është i barabartë me neni 271 të kodit procedurës italiane, e cila ndalon qarkullimin e këtyre rezultateve të përgjimeve të marra edhe nga jashtëtetit apo kudo tjetër, nëse nuk është respektuar legjislacioni i vendit. Po mirë, më fal, një pyetje. Ktu është gjithë ndërsi i Abilajve. Ishit dolën në përgjime italiane. Erdhin Shqipëri mbi to u ngrit akuz për ministrin e brendshëm. Po patjetër, edhe ne kemi pasur me italian kemi pasur raste të cilat kanë qenë bashkëpunim dhe janë përgjuar. Jo, s'ka qenë bashkëpunim, jo. Të lutem. Jo, prokuria shqiptare s'din asgjë. Porosi. Atëre ka ardhur me letër porosi, kanë vendosur. Nuk ka pasur problem. Është tjetër ajo, Fevzis është marrë përmes letër porosi. Po zoti Ibrahim Llari do t'i shkojë nesër një dosje në tavolinë. Si klasifikon këto komunikime? Pra a do t'i përdor si indicie për shkuar te prova? Sepse gjitha gjykatat europiane i kanë cilësuar jo prova, po si indicie për shkuar tek prova. Mjet, po. Pra, si indicie, jo prova, se prova është fjalë e madhe. Pra, po të shikosh. Jo prova do vërtet, por provi më dakord, po. Pra, kjo as indicie. Pra, bazuar në gjithë këtë legjislacionin europian. Fakti që janë marrë përmes Europolit dhe Eurojust, në këtë mënyrë thot prokuroria kanë ardhur dhe këtë duhet na sqaroj se është edhe avokat në çështje. Atëherë ku i klasifikon avokati? I konsideron sot si indicie për shkuar tek prova? Këtë dua të di nga ju. Kanë qenë dhe janë, e kam thënë edhe diku tjetër, por mësisht më kanë ndërprerë fjalën në mes, një minier për policinë dhe organet ligjit bazuese të Shqipërisë, përfshin prokurorinë, për të gjithë, për ta jo për gjykatën, për ta çuar procesin ose luftën ndaj krimit në shinat e procesit ligjor. Që mund të bëhet në forma nga më të ndryshmet, të cilat ose për të informuar për botën e krimit. Po. Pikrisht, pa, i ka të gjithë databazin aty dhe mund format janë nga më ndryshmet, që nga të penduarit, shiko duhet të kuptosh, që nga përgjimi procedural, po. Që nga veprimet e tjera që nuk po po tani pse mos ta thotë në gjykatë që kam dhe këtë përgjim që vjen nga Franca që këtu ka vrar filanin. Zoti Bledi, ky përgjim është realizuar nga autoritetet franceze me kushtet që unë u thash, të cilat nuk parashikohen në legjislacionin shqiptar. Dhe një franceze, holandeze, belge. Ato kanë qenë grup përbashkët. Po pra, ato treja. Po, Gjermanin e pesë çfarë të toshte. Prandaj quhet përgjim ndërkombëtar. Gjermanin e pesë çfarë të toshte lezove vet. Prandaj ka shkuar atje. Që të ndiqet rast pas rasti. Kombëtar morë zotëri. Po pra. Jo, jo. Po pra, sipas legjislacionit kombëtar do të Gjermani. Dhullin. Dhe Gjermani ka thënë pikërisht në atë që ka shkuar. Po mirë, avokat, pse jeni kundër ju që këto thjesht të shkruhen nga prokuroria kur vin gjykat? Sa do posu mbështetën në prova, ato bien. Pse as mos thuhet? Pse mos thuhet prokuroria që ky person ka folur SKECC dhe ka thënë do vrasin filanin? Dhe ne vërtetuam që e vran në bazë provave. Të thotë se të dhënat e mbledhura në mënyrë të paligjshme
nuk mund të përdoren. Fare, fare. Dhe një asnjë ngacmim për të luar çështën e sigurisë. Ka një problem me grisin parat ato. Ka problem me kanë planuar të ketë vendet europiane. Kemi një vendim. Avokat, avokat, un kuptoj një gjë. Jo vetëm një gjë. Se këtu ka një problem. Në rastet kur dy persona flasin, ju të dy bëni një bisedë me njëri tjetrin. Implikoni një të tretë i cili s'del askund, këtë unë e kuptoj që skepse e përfshin. Se persona më mos ketë lidhje fare, pavarësisht kur vërtetohet pasaj. Jo, është tjetër pra. Po, jo, por kur dy persona flasin vetë dhe personi thotë, "Shko vrite," dhe ai thotë, "E vrava, e qellova në gjoks, e qellova me kaq plumba, përdora kalashnikovin që mba filani." Dhe të gjitha këto provohen. Ti thua që këtë s'duhet ta fusi fare gjykata? Atëherë, vendimi i gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë që është në fuqi dhe është ende sot përbën, si thua, detyrim për të zbatuar nga të gjitha. Kjo është një situatë e re. Është i datë, një minutë, është i datë e re kjo. 23/7/2009 për çështën ngrori. Është i vetmi vendim i cili përdoret në të gjithë doktrinën shqiptare, po lidhur me mënyrën se si përdoren të dhënat e marra nga autoritetet e huaj. Po se po flisni për një kohë tjetër se në 2016 zoti Ibrahim Llari ka ndryshuar të gjitha ligjet në kuadër të reformës. Kanë vlerën e provës në qovë se janë marrë në përputhje me normat procedurale shqiptare. Atëherë si ka mundësi zoti Ibrahim Llari që i kanë pranuar gjitha vendet europiane? Lidhur me marrën e provës. Kanë dhe prova tjera vendet europiane. Është e ligjit zbatuar. Vendet europiane nuk kanë futur njerëj në burg vetëm me skaj. Kanë futur me prova. Dakor profesorë që bën në këtë shkollë, janë dakord ndryshim. Provat merren dakord me ju, sipas ligjit të shtetit të kërkues apo në përputhje me ligjin e shtetit të kërkuar. Kjo është një situatë rreth, një shtet mund të kërkojë që në disa formalitete, datë ne kemi zbatuar disa herë kur kemi qenë jashtë. Të zbaton disa formalitete. Mund të ndërhyjë pak më parë zoti Ibrahim Llari. Një minutë. Parimi bazë kushtetues që lidh provën me procesin e rregullt është sanksionuar në nenin 32-2 të kushtetutës. Si pas të cilit, askush nuk mund deklarohet fajtor. Avokat, dakor, dakor. Nga ana ligjore mundet, unë po të pyes si një shikues që është në shtëpi. Atëherë unë nuk jam gazetar, zoti Bledi. Edhe nuk jam gazetar, por çdo njeri që rrin në shtëpi, një minutë, një minutë. Një njeri ligji është gjyqtar. Çështja është gjykatë kushtetuese, po ka një problem. Një njeri që rrin në shtëpi, të cilit është duke parë televizor, të cilit i thuhet që krimi bën namin në Shqipëri, që njerëzit që përdoren alianca e krimit me biznesin, me politikën e shefort, dhe që i vinë nga Franca ca përgjime ku disa persona të identifikuar, thonë vrit filanin, paguaj filanin, bëj filanin, dhe ti i thua që këto duhen ngrisur se nuk përbëj provë, me që si do reagoj ky njeri shqip, ja rrim shtëpi prapë mos dan të rrim shtëpi. Ti grisim aty siç kanë ditur. Klodiana më kërkoi, më kujtoi kohën kur kam qenë gjyqtar, mund t'ju them një rast në të cilin përgjimet e kryera nga ana e inteligjencës sekrete, po, shërbimit sekret, kishin, po, shërbimit sekret, ose përgjimin parandalus, kishin evidentuar një grup të organizuar i cili merresh me trafikun e njerëzve, po, bile për të shkuar për te oqeanit. Po. Dhe objekti që kisha unë në shqyrtim, ishte konfiskimi i pasurive të personit të vënë një periudhë caktuar. Ligji antimafia, ndonëse nuk po zbatohet si duhet sot në Shqipëri, përcaktonte dhe përcakton se vepron nga momenti kur personi dyshohet se është marrë në një veprim kriminale. Në këtë rast, po të përdoreshin këto indicie si që po thoni ju, apo përgjime tjere të inteligjencës servise të sekrete, duhet të shtrihesh si që pretendonte prokuroria, hetimi pasuror për te kohës kur ishte regjistruar procedimi penal në prokuri. Pra, nëse kishte mbajtur... Në kjo është vendimi të ju... Një minut, jo vendimi i më zotri, sepse ka është i bazuar në ligjë. Pra, ligjë thot, kur është regjistruar procedimi, ose ka indicie... Pa tjetër, pa tjetër. Të kuptimet provave. Po në qovë se këtu del që një vrasje, del personë, që të thot e brava u. Por duhet vazhduar, duhet vazhduar në rasi. Avokati thot, jo bras, duhet vazhduar. Që ta përdej këtë provat të tjera, për atë njerim që është duke ndetë në shpi, të që tha gura lirë, ta përdej. Por e janë 1 milion njerës që rrinë dhe ju thuet. Tu kanë dalë vrasjet, por nes mundi. Po, këtë duhet, ja më falë. Ky përgjim, pa tjetër që duhet përdorur, dhe duhet përdorur me dy kushtet të cilat gjykata europiane e drejtësisë dhe gjykata shqip
shqiptare po i kërkon, po kërkon vendimin e gjykatës franceze për këtë përgjim dhe po kërkon që ky të trajtohet si përgjim së bashku me provat e tjera dhe gjithçka është e zgjidhur dhe patjetër që përgjimet do përdoren. E rëndësishme në këtë gjithë të proces, pavarësisht nga kërkesave të avokatëve, është që në përgjime prokuroria e posaçme sot që flasim ka marrë transkriptet e përgjimeve të Sky Encrochat për trafikun dhe për vrasje serioze, se do vinë dhe përgjimet për biseda tjera, po si duket për mungesë besimi nuk po i sjellin ende. Duhet të themi që përgjimet nga të dhënat e fundit kjo është një rrisi. Mund të kemi çështje votash. Jo, jo, vetëm aq kemi çështje votash, po ka një rrisi. Nuk është deri në 2021-in. Do shohim që përgjimet e Sky Encrochat-it mund të kenë vazhduar edhe deri në 2023-in. Dhe është një situatë shumë më e gjatë, të cilën do duhet patjetër nëpërmjet vendimeve gjyqësore franceze të shohim kur vjen vendimi gjyqësor nëpërmjet letër porosisë i Francës që ka lejuar përgjimin e këtij telekomunikacioni, sigurisht që do merret në vlerësim së bashku me provat e tjera, dhe asnjëherë nuk do hidhet në kosh. Po, asnjëherë nuk më shtare dhe direkt. Para duhet të theksojmë që gjithë hierarkia e gjyqësorit shqiptar, pra gjykata speciale, gjykata e shkallës parë, apelit dhe e gjykata e lartë i ka quajtur të ligjshme këto biseda, këto dokumenta të ardhura. Tani është sfida të gjykata kushtetuese. Të gjykata kushtetuese duhet të marim në konsiderat që gjithë kjo aleancë, krimi organizuar, biznes, politik, drejtësi, politi, do të gazetar ju po i bëni presion në gjykatën kushtetuese. Jo, jo, mund të shërbejë si një presion, vektor presioni nga gjykata kushtetuese për të përballuar depresioni, se nëse u fika në presion nga gazetarët janë gjykatës sa të ribie. Dosje bashkë siç e kanë bërë gjykatat kushtetuese në vende tjera të Evropës dhe ta shqyrtonte këtë çështje në themel. Shikoj gjykatat kushtetuese në vend rast i cili do të ketë efekt domino dhe po, do shërbej pasaj si burimet, si precedent. Dhe burimet tregojnë, shprehen që gjykata kushtetuese është një lloj presioni. Presion nga kush? Të mos harrojmë nga kjo aleancë që thamë, sepse Encrochat-i çfarë zbulon? Zbulon aleancën midis krimit, politikës... Pra ti po thua që njerëz të krimit, politikës tjerë që mund të jenë Encrochat, po bëjmë presion që këto të mos bëjmë publike? Pa tjetër, a para disa ditësh një nga antarët e gjykatës kushtetuese dha dorëheqje. Duke për këtë arsye dha? Ajo tha për arsye personale, por burimet... Bëjë konspiracione panevoshme. Jo, nuk bëjmë konspiracione. Gjukata... Zoti Bledi, duke kundërshtuar totalisht... Gjukata kushtetuese është sot me 8 antar. Ju lutem. Po mirë, duhet votoj 5 me 3 që të ketë. Që të marri vendim. Ju them vetëm 4 me 4? Ju them 4 me 4 për nul vendim. Do të shkojmë vetëm në marrje gjyqësori me opinionin publik edhe për gazetarin zyrtar. Po se të gjitha gjykatat deri tani, po, në çështjen tonë, po, që po flasim, bile jo vetëm lidhur me masën e sigurimit të Arresburg, se kjo është gjykuar, por edhe lidhur me masën për rivlerësimin e masë sigurimit të Arresburg, që është bërë si pas nëjë 226, 6 kodit procedurës penale, kanë bajtu një qëndrim të një versionit të dështuar të një kolegjit të veçan të gjykatës kasacionit, të elaboruar vetëm nga gjykata monokratike e apelit në datën 31 gusht vitit 2018, si pas të cilës pretendohet se këto materiale janë gjetur pas kontrolit, qyrjes dhe sekuestrimit në serverve të Sky. Sky nuk është e vërtet, është fantazi, zoti Bledi. Dhe kjo gjë u vërtetua, a janë bërë këto biseda? Kita sjaroj dhe zotin Eugen, këto gjëra u sqaruan dhe dolën në favorin e asaj që ne kemi thënë që në fillim që janë përgjime, për shkak se mbasi ne kemi bërë vendimin, kemi çuar kërkesën gjykatës kushtetuese në datën 7 maj. Pra ju e pranoni që janë përgjime. Patjetër. Pra ju e pranoni që janë përgjime, janë mjet për kërkimin e provës. Patjetër. Që këtu mbaron diskutimi. Maj, disa pa kaluar java, ne na u paraqitën këto që kërkon Eugeni. Po, po pra u paraqitën vendimet. Dhe që të sqarojmë edhe gjën tjetër. Ndërhyrja në Sky ka përfunduar mes natën e datës 8 dhe 9 mars të vitit 2021. Dhe nuk ka më asnjë lloj komunikimi në datën 2029, është 2021, datën 9. Është shkatruar gjithçka. Dakor, po a janë këto përgjime? Edhe njëherë, janë përgjime të paligjshme.
Si pas legislacionit shqiptar, bile unë ju them. Ore janë të palishme po a shërbej këto për janë për të hapur në momentin faktikë. Fevzi, a mund të bëj vetëm një sqarim të lutem? Ne na u bë, të lutem. Ne na u bëj ditur. Fevzi, mund të bëj vetëm një gjë. Legislacioni francez që unë e kam mirë, avokat, ta bëj pyetjen e kundërt, jo vetëm tek prasit, po. Në shtator të vitit 2023. Po. Kam gjetur failin e gjykatës e Këshillit Kushtetues francez, në cilin janë gjithë dispozitat. Dhe një nga dispozitat thotë: të gjitha këto përgjime që ju po diskutoni sot, janë bërë në Francë me qëllim marrën e të dhënave, Bledi. Si që themi këtu, marrën e të abogatit, avokat. A mund të sillte Franca një provë paligjshme për shfaqur? Dhe për komunikimet, legjislacioni francez. A mund të sillte Franca një... Po, nëse arrin që identifikojnë dikë për një vërmendit saktuar, në cilë do të timere komunikimet, komunikimi bëhet vetëm me vendim të veçantë për 48 orë. Avokat, nëse unë marr në dispozicion përgjimet e SKAJ-t CC-s e tjera me emrat konkret si gazetar, duhet i publikoj? Edhe një? Nëse unë si gazetar marr këto përgjime në dorë, më vinë në dorë, duhet i publikoj? Se s'bën ti si gazetar, gazetaria është lirë, por opinioni është. Po një njerëz që shef aty që flitet për vrasje konkrete, për lidhje. Si duhet i thuash tani që ne Franca një provë të paligjshme? A mund të sjell Franca një provë paligjshme? Franca, Koçi. Franca, diskutimi që... Jo, mbaroj, Franca çfarë? Atëherë, Franca në legjislacionin e saj thashë e ka futur në procedurë në vitin 2023. E ka liberalizuar. Qëllimi kryesor i Francës ka qenë lufta kundër kriptologjisë. Duhet ta kuptoni këtë. Dhe trafiku të drogës. Po. Dhe trafiku të drogës e kanë pasur Holanda me këtë tjetrën, po ajo ka pasur kriptologjinë. Është i vetmi vend në botë e cila ka një dispozitë të jashtëzakonshme që ndalon. Jo, më po pyetja ime se unë logjikën kuptoj. Nëse këta kanë folur për vrasje konkrete dhe prokuria i di, si mos ti marrë fare? Ballafaqohen zoti Bledi patjetër me ballafaqim, pa diskutim. Përveç të tjera, kur gjeti prova të tjera, në legjislacionin francez. Verifikohet legjislacioni francez? Jo, me verifikoj me rastin konkret, po rastin konkret pra legjislacionin shqiptar nuk e lejon për një masim të loja. Po jo, më jo, se jam dakord me përgjimin. Po them, nëse ai thotë, "Ore, këtë filanin e vrava unë." Po rezultati i përgjimit paligjshëm. Po s'duhet ta marr, s'duhet nisi fare çështje. Jo, o Fevzi, a mund të bëj disqarime? Po vrasi pastaj të rrim shtëpi. Jo, jo, të shpjegoj atë se e ke filluar që nga fillimi i emisionit deri në fund ta shpjegoj më në fund. Në rast se prokuroria nga një përgjim, qoftë i lishëm, qoftë i palishëm, ore nga një dhënë që ka futur në xhep prokurori dhe e lexon, nxjerr prova që e mbështesin, e provojnë autorsinë, nuk ka nevojë për orientim për të shkuar të autorsia. E jep orientimin, e merr orientimin, merr provat e padiskutueshme, nuk ka nevojë më është apo s'është përgjimi i lishëm apo i palishëm. Provat e tjera të çojnë në gjykatë, çfarë problemi ka? Sa i thotë unisëm nga kjo. Nuk ka asnjë problem ai pjesë, por problemi i kundërt është i vështirë. Në rast se shkon vetëm me përgjimin. Jo, jo, vetëm me përgjimin, jo. Unë them, nëse ai thotë që nga ky përgjim shkuam dhe bëm këtë hetim që na çoi këtu, ku është problemi? Si hyn asnjë gjë në xhep prokurorisë në rast se gjen provat e tjera? Çfarë diferencë ka? Sigurisht që merr provat e tjera, gjykata mund të dënoj vetëm me përgjim. Jo, patjetër që jo, dhe pikërisht në rast se duhet ky përgjim përdoret si një dhënë operative për nxjetur provat e tjera, sigurisht që procesi i autorsisë është i provuar. Po, Koçi, tu kemi gjykimin në bazë të drejtës penale europiane. Nuk është një gjykim që lind nga e drejta shqiptare, nuk merret ekskluzivisht për bazë kushtetuta apo kodi procedurës shqiptare, po është një transferim procedimenti nga një e drejt penale europiane. Dhe në këtë të drejt kemi Interpolin dhe Europolin, kemi Eurojustin, ku ne jemi pjesë. Dhe automatikisht, çdo lloj veprimtari e këtyre institucione parashikohet e njësuar dhe në sistemin tonë. Këto kode që kanë ardhur, si që diskutua dhe si që e tham, kanë ardhur në letër porosi, pra kanë ardhur në rrugë zyrtare, të kaluara si pas legislacionit francez dhe hetimit francez. Mënyrën e zhvillimit të hetimit ingelet spaku. Pra, është spaku që do të aqoj mëtej për të vërtet, për të bërë lidhjen me kësaj që vjen me provën. Hetimi ka nisur nga Franca. Po, patjetër. Ky është një hetim që shkon nga Franca. Franca deri aty kishte interes. Sa aq ka interes, ka interes për gjarën e Shqipërisë. Tani këtë për shkak të bashkëpunimit europian, është detyruar t'ia sjellë spakut. Po. I ngjelet spakut për të operuar. Që ta vërtetoj apo jo këtë? Por, ndërhyrje në server quhet e paligjshme kur bëhet ndërhyrje në mënyrë nga hakeruse. Por aty është bërë me vendim gjykatit.
gjukatës franceze, po. Ka vendos të hakerohet, të është bërë trojani me update-im dhe kanë marrë gjithë mesazhet. Si keq e kanë futur, po. Atëherë, fakti fevzi që ka një vendim të gjukatës franceze për marrjen e këtyre dhënave, një. Fakti që këto të dhëna janë transferuar përmes letër porosive dhe bashkangjitur ka ardhur vendimi i gjukatës franceze, si pas qëndrimit kryesor të juristëve, është që mund të konsiderohen përgjime dhe si mjet për kërkimin e provës. Në asë një rast, as vetë prokuroria, por as juristët nuk pretendojnë që kjo të qëndroj si provë e vetme dhe sigurisht se cili rast do të gjukohet i vequar nga të tjerët, sepse po ju jap një rast konkret të dosje që ju kishit listuar. Rast i jetimit të një prej grupeve më të rrezikshme kriminale që është grupi kriminali drejtuar nga vëllezrit Hajdar dhe Franc Qopja, të cilët ishin në përballje shumë të ashpër me një tjetër grup po aq të rrezikshëm kriminal siç janë grupi i Erjon Alipejt, nuk është një dosje e bazuar vetëm në përgjimet e SKECC-s, por ka të penduar siç është rasti Nureddin Tumani, të penduar siç është rasti Gjuliano Hoxhës e tjera me radhë. Pra do thotë që ka një tërësi provash që këto dy grupime janë provuar të paktën në të dyja grupe. Por që këto përgjime dhe vërtetojnë edhe më tepër, pra është në një farë mënyre ajo pjesa pikante që ato çfarë kishte grumbulluar prokuroria përputhen katërcifrisht me ato çfarë ata flasin dhe sigurisht duhet keni parasysh një gjë fevzi, në mira biseda që kanë ardhur ka shumë biseda të cilat nuk janë futur në dosjet hetimore, sepse nuk kanë gjetur asnjë bazë provueshmërie, nga ana tjetër nuk kanë rëndësi për hetimin. Pra bisedat personale, biseda që nuk kanë lidhje me hetimin e tjera me radhë. Dhe një gjë tjetër. E vetmja pyetje që duhet i jap gjykata kushtetuese dhe sipas mendimit tim modest, gjykata kushtetuese nuk mund të dalë mbi gjykatat e vendeve europiane, as mbi kasacionin italian, as mbi gjykatën gjermane, që sigurisht është i vetmi vendim që është rasti tipik, që thot kujdes të drejtat e njeriu dhe kujdes rast pas rasti, pra këto dy janë. Dhe këtë gjë, pra këtë lloj kufizimi në një farë mënyre mund të vërë gjykata kushtetuese. Ama nga ana tjetër, avokati nuk e tha, kanë ngritur një pretendim i cili do ta dojë një shpjegim, sepse fillimisht janë pretenduar, këta përgjime janë pretenduar si dokumenta, në një moment të parë, dhe më pas, janë përdorur si përgjime. Pra, kjo është pyetja thelbësore që duhet marrë përgjigje nga gjukata kushtetuese. Por në këndërshtrimin tim, gjukata kushtetuese nuk mund të dalë mbi pavarësisht diskutimeve që mund të ketë presion, aty ka një situatë jo normale për shkak dorëheqjes një gjyqtari, për shkak një gjyqtari tjetër. Për këtë shkak është dorëheqja? Po nuk ka rëndësi për çfarë është dorëheqja, duke u reduktuar. E gjykatës kushtetuese jep dorëheqjen për këtë çështje. Jo, lutem. Po sa e kërkosh të marrësh, nëse është vërtetë se ju po ma foni. Unë nuk e di për çfarë është dorëheqja. Po e kam unhallin, është problemi te shumica e gjyqtarëve, sepse nëse një vendim i gjykatës kushtetuese nuk merr 5 vota pro, nuk konsiderohet i marrë. E kupton, ky është thelbi. Dhe fakti që ne kemi dhe një gjyqtar tjetër letësisht të shantazhuesëm brenda gjykatës kushtetuese, po sepse është i kapur në komunikime të natyrës intime me një varcë të tij. Çka do thotë që ky gjyqtar po mund të vihet në presion letësisht? Sipas meje, pra do thotë, por gjithsesi, pavarësisht kësaj situate jo normale dhe pavarësisht një vendimi, po të lutem tani sa ato gjyqtar do ta marrin vendimin, s'do shkojmë këtu lemi ne aty. Dhe gjukata kushtetuese nga 7 gjyqtarë që ka aktualisht, duhet që 8, më falë se një iku, nga 8 gjyqtarë, 5 duhet thonë po. Kemi dhe një moment tjetër, kemi dhe një tentativ tjetër që ka mbetur në heshtje. Kryetarja parlamentit, zonja Spiropali, ka nxjerrë një vendim që mandatin e zonjës Toska, që e la dhe u largua, pra që mbeti në gjysmë, që duhet përfundoj në 2025-ën, ajo ka shtyrë dhe nuk e kuptoj që ky skandal kushtetues nuk flet askush për të, e ka shtyrë deri në 2000, pra pretendon ta shtyrë deri në 2028-ën. Kjo lloj fryme, pra ta shtyrë edhe për kryetaren e gjykatës, që është aktuale, dhe për njërën nga antaret. E gjithë kjo fryma, pra që janë fakte konkrete, nuk ka asnjë lloj aludimi apo abuzimi nga ana ime. E gjithë kjo situata, për arsye dhe rrethana që duhet i sqarojë gjykata kushtetuese, jo ne, ata duhet të mblidhen me styret dhe të vendosin, sigurisht që e vë gjykatën kushtetuese në një lloj, pra na bën ne të dyshojmë kash i saj. Po për të gjithave unë mendoj që gjykata kushtetuese nuk do të dalë mbi gjykatat europiane. Këtë mendim kam. Avokatë dhe zyrtarë për ta bërë. Mund të jetë kështu si thot Klodi që gjykata kushtetuese nuk do të dalë mbi gjykatat europiane, por problemi është që mendimi gjykatat europiane kanë pasur të tjera çështje, të tjera detaje të çështjes, siç edhe e shpjegova më parë. Ndërsa këtu po diskutojmë lidhur me çështjen konkrete që ne kemi.
dhe për ta bërë më të qartë situatën, edhe për shkakun se pse disa nga gjykatat evropiane vitin e kaluar, përfshirë këto italiane, kishin një qasje të ndryshe lidhur me problematikat e këtyre të dhënave të Sky. Është fakt se sepse gjithçka shkon tek vendimi i Këshillit Kushtetues francez dhe legjislacionin francez. Këshilli Kushtetues francez ka dhënë kufizime lidhur me përdorimin e të dhënave të si realizohet marrja e përgjimeve, sepse i quan prompt të shtetit francez dhe kanë qenë të kufizuar. Publike në dijenin time janë bërë diku në shtator të vitit 2023, një nga rastet që edhe unë e kapa në momentin se duke të duhur të saj, në të cilën sqarohet se kush është sekret. Dhe sekret nuk është vendimi gjyqësor, sekret nuk, ose më sakt, përkundrazi, për të balancuar të drejtat e avokatëve, Këshilli Kushtetues francez thotë me detyrim që duhet të jenë vendimet e gjykatës, duhet të gjykatësit të argumentojnë se çfarë se cilin rast e përgjimit pra. Që të motivojë për se po e vendos përgjimin, të ketë një përsëbal për kohën kur fillon dhe kur mbaron, dhe e fundit që nuk e kemi përmendur ende, është certifikimi i deshifrimit të përgjimeve. Dhe ky kërkohet nga një autoritet shkencor që të jetë në dosje, të cilën ne ende nuk e kemi. Çfarë ndodhi tek ne? Ndodhi që ju e mbani më të besoj opinioni publik do ta di, se unë kam shprehur në media, ne u ndeshëm para gjykatës vetëm me një vendim dhe nuk na dha asnjë akt. Ne jemi një orë gjykimi u sundot, por flasim për parimin tani. Atëherë gjykata kushtetuese ka përballë tani kërkesën tonë që gjykata tre gjykata që tha zoti zyliftar janë shprehur që këto dokumenta, këto më fal të dhëna janë marrë në server nga kyçyra dhe kontrolli. Kjo është fantazi. Nuk e qëndron së vërtetës. Çfarë do të bëj gjykata kushtetuese? Sipas zotit zyliftar, duhet të lënë në fuqi ato dhe s'duhet të futet problemet. Një minutë për problemet të veçantë që lidhet me të drejtat, ato që ne kemi pretenduar gjatë ditë kohës, u provuan kur erdhën vendimet. Vetëm dy fjali do them. Avokati thekson procedurën dhe është në të drejtën e vet. Çështja është që këto përgjimet e ngroçat mua më ngjajnë me ditarin e një krimineli. Prokurorisi ka rënë sot në dorë ditari që një kriminal ka shkruajtur me dorën e vet. I ka shkruajtur vet ato mesazhe. Dhe avokati thotë të mos e shfrytëzojmë këtë ditar që ai ka shkruajtur, sepse e kemi marrë në një procedurë jo të rregullt. Unë këtu është për mua në procedurë jo të rregullt. Po, por edhe gjykata evropiane e drejtësisë thotë që varet se cili prevalon, a prevalon lufta ndaj krimit organizuar apo privatësia një thotë janë përgjime të telekomunikacioneve të unë falenderoj të ftuarit, ne do kalim spot publicitare në pjesën e tretë, dy pjesë rresht, çfarë po ndodh me furnizimin me ujë në Shqipëri dhe cila është problematika 30 vjeçare e tij, në emisionin 31 minuta të Qendrës për Gazetari Cilësore me mbështetjen e zyrës marrëdhënieve publike të ambasadës së Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Merrem me spot publicitare.